Në Kosovën e përflakun meshku i qpi për shpi kanë rokarmët, e në nëveqen e Bajram Curit, asën Prishtinës e i drise ferit po qëndrojnë si burrat ushtrive të fashiki. E di, Otrim. Detyra jonë është indimojmë ata. Punë të tjera të mëdha na presin. Po mbrojtja dhe bashkimi vendit janë mbi të gjitha. Luigi, u kthesh me fitore birë, dhe ruaj e vetëm. U pjekshi me shëndet, Zoti Ismail. U bëj të falatrimëve të Shkodrës. Is, për cilë trimin? Ardhur dhe shumë letra e telegrame. Na shkruaj nga Kurveleshi e Durrësi, Elbasani e Okri, Prizreni e Gjirokastra, Kumanova, Kavaja, Dibra, Korça, Përmeti e Delvina, nga gjithë Shqipëria. Na shkruaj në të mërguarit. Allahu bukën e më më dheut pacë. A qif Elbasani më shkruaj një letrë të gjatë ku je besën, për sot e për motë se a i, dhe gjithë kazaj Elbasani ka qënë dhe mbetet me qeverin tonë kombëtarë. Fasha bukën basë të tani janë lidhë me qeverin tonë. E kanë dhanë besën që me pushke flamur në dorë të mbrojnë trojët e tyne. Po, po. Bashkimi e përparimi do të vijë. Ka besim plaku në këtër. Ju përgëzoj për veprën patriotike, uron fanoli nga Londra. Ju dërgoj urimet e shqiptarëve të Kalabris, të mijat dhe të familjes time, ty dhe gjithë mundvetarëve të mbledhur sot në Vlorë, për të mbrojtur Shqipërinë brenda sinoreve që takojnë. Poeti e mundvetari Zef Skiroj. Ushtarët turqi përëmbejnë ushqimet dhe Misrin me forcë. Bejlerët e vendit mbajnë anën e tyre dhe bëjnë abuzime të rënda në kurizin tonë. Kemi patur rast e vdekje nga uria në krahinat e Firit dhe të Lushnjës. E dëgjonë, Suria, për këtë punë të kam thirur. Kemi të tila ndodhi edhe këtu në Vlorë. Bëjmë sa mundemi, Ismail Be. Po, i organin e kemi të voglë dhe nuk i mbulon do të gjithë. Puna është të mos i rëndojnë vështirësit, të ndalojnë mënyte berët që abuzojnë në kurizin e popullit fukarat, të mos lejojnë bejlerët të rëmbejnë tokat fshatarëve të varfër, të mos u djegin kasollet. Ti si krajnar, duhet të vrasësh mendjen për këtë. Përse të mos kërkojmë ndihmën e miqve ta nga jashtë? Ata ende nuk po na njohin pavarësinë, ti thua. Asgjë mos prit nga ta veç helmit. Zoti kryetar, urdhëroni telegramin e sjarriqit ma. Është personalisht për ju. Vjen nga konferenca ambasadorëve të Londrës. Biri im. Konferenca e njohëm më në fund më vektësinë e Shqipërisë. Ky është si ari që madhë, Ismail Be. Dhe që jo ashtu si që na e do zemra ne. Populli detyroj ata që të mos eshtin para luftës edhe gjaku të derdhur. Bere qavrës dhe kaqë, Ismail Be. Ne s'kishim asgjë, një që ka na japin. A duhet u besoj e veshë vetë mi për këto që po dëgjoj. Ja që fari thonë kësaj, një litari ri në grëk të Shqipërisë, për në këtu shpallën pavarësi dhe jo autonominë në sovranitetin e Turqisë, si shtonë këta.
E, po, të gjitha të mirat nuk vinë me njëherë. Jo, jo, populli nuk kërkon mëshirë, po të drejtat e ti që i takojnë. Po përse nuk në lënë të qetë në shtëpit tona, në Shqiprin tonë? Përse në zeshë ka qumë? Që të bëra? Të vrava? Më shumë se kaqë. E, po, mirë më falë. Nuk po të ashtoj më zëmërimin. Jo, jo. Populli nuk do të doronte kur që të drejtat e ti të sakrifikoheshin për interesat dhe lakmit e të tjerëve. Ta marrë vesh mendimin tonë për vendimin e djelëzuar, marrë atje në Londër më 17 vjetor të këti motit. Memorandum. Ministri të punëve të jashtme të Britanisë më madhe, zotit Edward Grey, Londër. Për djeni, ministrave të punëve të jashtme të Francës, Rusis, Italis, Gjermanis dhe Austro-Hungaris. Ju vëmë në djeni kërkesat e ligjshme të popullit shqiptar. Është fakt historikisht i pranuar se populli shqiptar përbën grupin etnik aq kompakt, aq homogen dhe aq të rëndësishëm sa dhe popujt e tjerë të gardishullit balkanik. Origjina dhe gjuha e tij, zakonet dhe karakteri e dalojnë plotësisht nga popujt kufitar me të dhe japin këtë individualitet për hirtë të cilit ka ditur të bëj balë të gjitha orvajtjeve të asimilimit. Historia e populli shqiptar është plot luftra që është dashur të bëj herë pasere për ruajtjen e integritetit të ti. Shqipëria në asnjë epokë të ekzistencës së saj të gjatë nacionale nuk ka pranuar të heqë dorë nga sovraniteti i saj. Sot, që zgjidhja përfundimtare e problemit ballkanik imponohet patjetër edhe pavones, populli shqiptar nuk do të doronte kur që të drejtat e tij të mund të sakrifikoheshin për interesat dhe lakmit e të tjerëve. Duke ngritur zërin në emrin e popullit shqiptar, ne jemi të bindur që paqja e gatishullit ballkanik do të fitohet me të vetmin kusht që të largohen me njëherë të gjitha ushtrit nga trualli ynë kombëtar dhe fuqit e mëdha të japin fund të tregtisë së tyre jo të ndershme në kuriz të Shqipërisë. Shqiptarët jemi ngritur të gjithë në këmbë për të mbrojtur të drejta tona. Po kush do të na ndihmoj që ta çojmë çështjen e shenjtë që kemi nisur përpara? Armët tona, vëllezër, çakuin. Flamurin e ngritur. Çaku dhe mundi, i bijve tanë nuk shkuan kot. E dim që armiqtë tanë në kanë halë në syrë. Por ne do të luftojmë deri në frymën e fundit. Ne duam Shqipërinë më vete, të lirë dhe të pavarur. Ne duam të jetojmë me fqinjë tanë balkanik, në miqësi dhe në dashuri. Por nuk do të pranojmë kurrësi që toka tona të bëjnë pre e lakmive të huajve. Cila është kërkesa e qeverisë tonë? Një dhe vetme, të nërgohen të qitha ushtrit e huaja nga troje tona, troje Shqipëria! Qalt ka munduar, motër? Erda që të pigje, e të krej mal me ty, edhe me këtë shtëpio Ismail Qemali. Zërin ta keshëm dëgjuar, po toni që të kemi pranë në këtë shtëpi që po jep tritë vëndit, duam të të kemi mirë. Falemderi.
E na shqyrë që ja rritëm ditës, që gjaku i bive ta në mundi jotë nuk shkuan kotë. E dimë që hasmë të kanë halë në syrën dhe i të sola edhe Selimin. Qofshi të ndëruar dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Pa mundin dhe durimin tuaj as gjës do të kishim arritur. Tani më falë, që njerës ke në shtëpi? Plot keshë, e plot më kam detur. 3 ditë më ranë për këtë flamur. Po magjat edhe djepat shqyqyrës na janë tharë. Selimi është i 4-ti. Ka gruan edhe një fmi. Qoftë i edhe gjatë. Ja të ke ke edhe mbaje sa të duash. Rion, kam më gatuar një kulat shtëpi. Zotrote mba se do bësh ka bunë të ashe, se Selimi ti mi vjen zorë. Po, është të turp të ashe bukë në zyrat e qeverisë, o Ismail Gjemali. Qështë ajo fjallë? Udra. Sa e shijshme. Sa e ëmbël. Kur mos i rënd të njeriut motër të rojnë vetë huaj? Ati as buka. As nderi dhe as fjala nuk zënë vëm sa në tokën e mëmës. Për të mira, e në gëzim e mëdër. Faleminderit. Faleminderit. E më përshëndet. Hajdin, që bëhet për jashtë? Janë vullnetar të ardhur nga gjithë anët që nuk pranojnë të shpërndajnë si që ka urdhëruar ministri i brendshëm zoti Mifit. Si është e mundur? Na po dali. Miru pjekshim. Miru pjekshim, mutër. Ajdin djali për cili njerëzit edhe kujdesu për Selimin. Si urdhëm. Si është e mundur? Zoti Mufit pas ka dhënë një urdhër të tillë pa pëlqimin tim? Ne po mundohemi të japim dritë çështjes sonë, ndërsa këta duan të na zymtojnë që në fillim. Zoti Mufit, a e kuptoni si që duhet detyrën që keni? Po, zoti kryetar, përderi sa e kryet në zelë, do të thotë se e kuptoj. Dhe jeni bindur në urdhra të jepni? Sigurisht. Besoj se mësuat se anijet e Konstantinit në prend dhe kablin e vetëm që në lidhte me Otranton. Unë për këte ju kam njoftuar, zoti kryeministër. Mos doni të bëni të njëjtën gjë edhe këtu brenda? Falni, po nuk po i kuptoj. Të në mbyllin në një burg, që botat mos mësoj se që po bën këtu populli shqiptar. Qy në prerje e kablit e burgu në këtë mes? Po ne dërguam memorandumin e përgjigjes ndaj vendimit që umuar atje në Londër, ndërsa ju këtu jep një urdhër të shpërndajnë vullnetarët që vinë çdo ditë. Si duhet ta kuptoj këtë, zoti ministër? Kush do në ndihmojnë e ta shpjen për para çështjen e shënd që kemi nisur? Ata që na ndihmon ta fillojmë, zoti Ismail. Fuqitë më dha. Pa ndihmën e tyre, ne nuk mund të bënim dot asgjë. Pastaj, edhe përpjekjet tuaja diplomatike për natyrën e fuqive... Po, flamurin e ngritëm këtu, këtu në vatanin tonë, me atë popull që mbajti të gjallë zjarin e luftës dhe të mëmdhetarisë. Sigurisht, po me gjitha të, miqë vetan, ne du t'jemi mirë njohjtë, zoti Ismail. Po mirë njohjen, mos duhet a këmbej me sklavëri të re? Shteteve të huaja ja u deshpuna dhe interesi tyre? Prandaj ju urdhëroj që sot e tutje vullnetarët mos shpëndajnë. Po si mund të lejojmë, zoti Ismail, që këta mira njërës të ardhën nga të 4 anët e Shqipërisë, me sëpata anxhare malierë të bredhin e për rrugët e Vlorës? Ata kanë ardhur për të mbrojtur Vlorën edhe qeverinë dhe ti e di fort mirë këtë. Sigurisht, por ka edhe nga ta, si Jani Minga e Murat Optani,
Që thurin në fjalimet e tyre të qenat pa qena për fëqit e mëdha. Kërkojnë misër o gjak më o gjak. Dhe kjo është tepër rrezikshme. Populli i kërkon atë që kemi vendosur ne si qeveri. Në Meting, më zonë syt edhe konsulët e Italisë dhe të Austro-Hungarisë. Dhe i pashë ishin tepër të indignuar. Këto turma pa fre, mund të na prishin edhe me miqta. Turp. Turp. Dëgjoj këtu, zoti ministër. Bën shumë gjëra që mua nuk më pëlqejnë tani. Edhe ti nuk duhet i harosh këto. Tash e tutje kërkoj njoftim për të gjitha veprimet e tua. Misri dhe armët vërtet nuk njëndë në rrugë. Po të vrasësh mendjen mund të gjesh ato. Më fani, po ju po më kërkoni atë që unë... Nuk më thua, ku e gjejmë Misrin dhe Zairen Bejlerët? Që fligarët që po furnizojnë ushtrit e vezirit? Po për luftëtarët anë, përse nuk paska? Përse nuk zbatoni vendimet e qeverisë? Përse nuk daloni abuzimet e mëdha në kurisë të popullit fukara? Në qoftë se ju do të vazhdoni të ndërhyni kaq brutalisht në punë të dikasterit tim, unë do të detyrohem të jap dorëheqje nga qeveria. Sërini, Burba. Ke ardhur në kotrin. Kemi a bere jo të mira. Si është puna, Bac? Fuqit e më dha kërkojnë coptimin e Shqipërisë. Jo, Besa, jo. Rrugës më nxoni syni tubimin e trimave të zhveshun e të pangran, po me pushke sa kica nduar. E kjo më bani me kujtu bamet e Kosovës. Bac. Luiz Gurakuqi ju falet me shnet dhe ju njofton se kam e nej në Shkodrën, në rëtinat e saj dy javë. A im shkrun se tanë malësia është shumë e pushk për faqe. Shqiptarët po marin hak mbi asjerët e Nikolës në malë të Taraboshit, në Bërdic, Beltoj dhe në Kodrat e Bardonjarve. Krajl Nikola pas ka ardhë me drejtu luftimet e ka qitë fjallë se kam e luftu derin fishekun e punit. Generali nuk për përgjigje telegramin ton. Asë një aber nuk kam pretizën, Bismil. Edhe mi kujti i syria beo nuk as një aber, zoti Mufit. Ato që di unë ti dhe syriaj. Po si është puna, burra? Në emrin e qeverisë shqiptare o birë ne i bëm thirje në derit e ndërgjegje se sa të pashtë optanit, të ngrind edhe në Shkodrë flamurin e Gjeri Kastriotit, me të shpalt e pavarësin. Po e sa ti heshtë? Ta shpo e marrë vesh ma sakt të letrën. Zotni Luigj më qonë fjallë se disa erë ka kërku me utaku me këtë general. O me sa duket a i paska do punë edhe më të rëndësishme dhe s'paska ko me prit Luigjin tonë. Ndofta ka patur arsye, zotri. Ose munges dëshire për ta njohur si të liqshme qeverin tonë, zoti Mufit. Si të qoftë, po e bisedoj dhe njerë me syriajnë. E qka këtu për bisedimet gjata, zotni Mufit? Ju të shmoj për trimërin dhe urësin të uaj, Sabek. Por nuk është nevojshme të idhin gjukimin të zituarë. E tonë Shqipnia është zjarër, zotni. Qka generali që nuk për ngre flamurin e të shpallë dhe atje pa marësin? Më fani, po këto të regojnë grindit e tua të vjetra me sa. Ma ti fjallët, zotni. Isa boletini ka hasëm vetëm anë miqët e vendit e të miletit. Vezire pashishe këdo tjetër që ngre dorën kundër këti vatani. Ta bisedojmë edhe njërë. Dhe mos aroti vëshë e sa ti ta presë në kuvend Luiz Gurakuqin e të mos japë nëmë të keq vedit se që Besa nuk dahet mirë me mu. Zoti kryetar, konsulit e Italisë dhe të Austro-Hungarisë lutën t'i prisni. Thuaj se i presë. Le t'i dëgjojmë të dërguarit e Evropës. Dëshira jonë personale është që në këtë selit të vim gjithë një si miq të vërtet shkëlqësi. Varfërisht ju presim, por me besim e dashuri prej miku. Me kë kam nderin? Isa Boletini, zotrin. Garibaldi këtyre anëve. Nderi matë për me.
Ulun i zotrin. Po ju dëgjojmë, zotrin të ndërruar. Biseda jon ka përqenë te për protokolare. Për interesat e shteteve që kemi nderin të përfaqësojmë, jemi të detyruar të themi se sot... Ju këtu jeni për të mbrojtur interesat e shtetit ton të ri, zoti defaqentis. Sigurisht, shkëlqësi. Me gjitha të... Undodhëm në metingës, zoti kryetar, dhe duham të pyesim. Ju si kryetar qeverie, jeni ndjeni për ato që thuen atje? Po mire, që të keqe pat me të metingë që organizua nga populli Vlorës? Po te gjimë një anëbërorit, jetë dhe entusiasmin e turmës, mund të them se kishte diçka mos besues. Bile dhe fyëse në drejtim fuqive të mëdha. Fuqit e mëdha janë gjashtë, zotrin. Ju vetëm dy keni nderin të përfaqësoni. Shumë probleme në lidhje me shtetet e vogla, e sidomos në Ballkani, ne i zgjidhim bashkarisht shkëgjësi. Këtë e kemi vënë re prej kohësh. Populli aty ka qarë hallet e veta, orë zotni, e nuk ka pas punë me ju. Po atë ju bëj një pyetje, zotrin konsuj. Përse Shqipërisë nuk ju bas një ftesë në konferencën e ambasadorëve? Tje nuk u thëritën dhe shtetet e tjera të Ballkanit. Pa ato i kanë të gjitha mundësit që përmes përfaqësive diplomatike shtetërore t'i shfaqin të gjitha mendimet dhe kërkesat e tyre. Edhe ju mund t'i shfaqin një kërkesat tuaja, shkëlqësi. Doja të dija rrugën më efikase për ta bërë këtë, zoti defaqentis. Në përmjet nesh, ne po i mbrojmë fuqimisht në Londër. Kurse ne shqiptarët protestojmë pikërisht për këtë mbrojtje shumë të dobët që na bët ju atje në Londër. Ja ku e kemi vendimin që u morë në Londër më 17 dhjetor të këti moti. Po, mërë zotni, po. E shpallim Shqipnin më vete dhe të mos varme nga kërkush më 28 nanor. E me 17 dhjetor në thonë se jeni përsërit varur prej sultanit. E po kjo do në me thanë me ecë mërë Singaporja. Dë shtetet tona nuk janë dakord me atë vendim. Po, po të reçka dund tana këto mredni që lakmojnë tokat e vatanit tonë e dund kafshojnë copat më të majme të Shqipnis. Nasi kemi rakujt në qatë. E duhem të bëjmë hije vetëm në nëhisen e djelit që nga takon. Ne do t'jë mbrojmë edhe në të ardhme, zotërin. Vese faktet flasin ndryshe. Unë si përfaqësues i shtetit shqiptar duat pyes konferencën. Kujt i ndruhet ajo? Të vërtetës për Shqipëri dhe për shqiptarët? Pa mund të mbas kjo. Pashi që kërkon që kufiri lindor të kaloj për gjatë drinit të zje deri në derdhje në drinit të bardhë. Pra me qdo kushtë dalje të lirë në detin Adriatikë. O rekë si malit të zi shkone dhe më tutje. Kërkon Shkodrën me gjithë rëtinat e saj. Konferenca heshtë. Këto janë fakte, zotrinj. Edhe faktet janë gjithë një kokë fort. Këtë zëmërojnë e shkërkesi. Dy shtetet tona janë të parat që kanë njërë qeverinë e Vlorës. Për këtë do të jemi mirë njojtës. Dërisa ju vërtetët jeni miqë të danë. Por ngjarjet po tregojnë se ne duhet ta themi vetë fjalën tonë atje. Jo, është kërkesë. Po, kategorike. Me fjalë të tjera ju mbulni këmbë të dërgoni në Londër një delegacion thjesht shqiptar. Po ju, zoti Mëfit, i këti mendimi jeni? Zoti Libohova është minister në qeverin shqiptare që ju e quani si të liqme, zotrin, dhe vendimet në qeverin tonë ne i marim bashkërisht. Paktën të na njëshni me programin e delegacionit që doni të nisni për në Londër, shkëqësi. Në përsheshet e Vlorës ju po i dëgjoni për ditë oratorët. Kështu ndodhë në gjithë Shqipërinë. Përfaqësia e artoj memorandumin dhe ne si qeveri e miratuam atë. Kështu do të bëhet edhe me programin e delegacionit që do të niset për në Londër. Qartë. Kërkesën tuaj do t'u aparashtrojmë ministrave tam përkatës. Dhe përgjigjen do t'u dërgojmë zyrtarisht. Le të shpresojmë se do t'jeti drejtë dhe i arsyeshëm. Si qenë kanë këta zotrinë të ardhur prej Evrope.
Në bu duhet ishi cilë me ta, zoti kryetar. Shtu folim i fydeu, orbac. Po, po. Prandaj nuk e hapi gojën gjatë gjithë audiencës. E me gjitha të ne duhet ta nisim delegacionin. Bëu gati ti shosh nga afër, zotnit Evropës, Isa Boletini. Ku është mendja dhe zemra jote, ashtë edhe pushka jeme, baca Ismail. Në vlorën të uaj, më fitrej. Si që shef, pasha, trazira. Edhe ti, si ministri bërën që më riduar lidur, pëmbushet një muaj që i malkuar Ismail Kemali po brev dyrëve të Evropës. Edhe ju këto bërën e më riduar lidur. Unë bërë atë që ishte e mundrë, pasha. Qysh në fillim e kundështova për bërën e delegacionit që unisë për në Londër. Duesh përmbysur ajo garrot që fruri Ismail Kemali në vlorë. Keni të drejt, pasha, duesh në bashkuar të gjitha forcat që nuk e duan Ismail Kemalin. Tani që erdhët ju, forcat do t'i bashkojmë. E mandej do të shikojmë se si do të rrukullisin njarjet. Unë e dorëzova Shkodrën edhe e nxora të paprekura të gjitha forcat turke. Pasa ditësh, fuqitë e Xhavit Pashës do të kërkojnë të kalojnë për Vlorë me pretekst që të dalin në detën e Habur. Neve lipset që ta përkrajmë Xhavitin. Më fani, po kjo që thoni ju do t'ishte... Mos u ngutu, zoti Libohova. Pyrja e taboreve të Xhavit Pashës në Vlorë do të kryon të mundësin këti zëmë frimën qeveris edhe të likujdoj më të plakë matuf edhe kokfort. Dhe po nuk nëzorëm gjenë dritë me këtë rrugë? Nuk duhet të lejoj më më Ismail Kemalin të pëj si të toj. Përdorim dhe gjitha rrugët, në përmes Stambolit, Vienës, Romës, përmes Peterburgut edhe Beligradit, që zotë të vëndit ata të nënjohi neve edhe jo ata. Kurse juve, zoti Libohova, duhet ta kërcënoni Ismail Kemalin me tërheqen nga posti juaj. Them ta bëjmë më vonë të gjithë, pasha. Nuk pret koha, lipse të bijem daulleve në të gjitha anët. As gjithë më skusem. Edhe ushtri do të formojmë edhe ta përdorim kur të vi saati. Ka ardhur zoti Lejhanit. Tamam në kohë. Udroni. Urdhroni, zoti Lejhanec. Më ndjeni për vonesën, zotë Rinjk. Zoti Lejhanec, kam nderin t'ju prezantoj me mikun tim, tani e tutje dhe tuaj, generalin e famshëm Esat Pash Toptanin. Gëzoje, rëfimet e miku tim Syriasi dhe rekomandimet e ministrit ton të jashtëm, zotit Bertolt, më kanë dhënë mundësi të njihem me personalitetin ton general. Ju faleminderit, shkërqësi. Zotëri e ti, Bertholdi, është miku imi vjetër edhe dashamirës i Shqipërisë. Urdhroni. Ashtu është, zotërinj. Pa ustrin, ne nuk do të bënim do të asgjë. Roli i shkërkesis ti, Bertholdit, dhe juaj është i madhë. Ne do të jemi mirënjohës për të rjetën. E po, gëzuar. U vënua kryetari juaj, zoti Mifit. Kemi njoftimi e se ai do të kthehet këto ditë. Ai vjen nesër. Zoti Esat na tha se ai në Vien është takuar dhe me zotin Bertolt. Mundet. Unë nuk di gjë. Megjithatë, juve mund të na informoni. Ju a thash, general. Tani për tani nuk kam asnjë njofti. Si do qoftë, një fjale thënë nga ana juaj të Ismail Kemali do t'ishte... Përse nuk e kërkoni këtë tek zoti defaçenti, zoti Syria? Aha. Hija perandoris austro-hungareze mbulon gjysmën e kontinentit tonë, shkëlqes. Neve të gjitha shpresat i kemi tek Vienë, shkëlqesi. Kështu që Roma e vogël... Roma është aleati e jonë. Sigurisht edhe juaj. Me gjitha të për generalin jam i mendimit se Vjena do të bëjë më shumë. Apo jo, zoti general? Ju jam për jetë mirënjohës. Mirënjohja është për bletë me vepra, zotri.
Në poker, syria fiton më shumë ai që jeth më shumë në tavolin, apo jo? Sigurisht, ne jemi gati. Po ju, zoti Mifrit, aluani poker. Po ju, generala, e keni në zëmër këtë loj fort bukur. Në vjenë, ja thash edhe zotit Berthold, se lojën e bukur të pokerit, neve mund të luaj më vetëm me ndihmën dashamirës e tuajën. Veç mos haroni, ashtu si që dëshërojmë ne. Zotëri, kokë forcija Ismail Kemali duhet më poshtë. Ndryshe nga qastin qast, a ishtë gatit në akte shpinë. Dhe atëre interesat tona do të bëhen plur dhe hi. Në këto kushte, zotërin, Vjena është gati të mbështesi propozimin tuaj për marrjen e një posti të rëndësishëm në qeverinë e Ismail Kemalit. Mund të gëzojeni, general. Kështë vend punët aty brënda? Si lume për rovën. Nuk zhida këto punë me nerve e kokë përci, si që kërkon të bëjë kryetarin. Po edhe me le pepeqe nuk i rjetë ma gjavit pashtë, zoti Mufit. Bolë zeza ka bajë qenë këto anë. Ta ashtu i qafën se besa bolë e këna duru. A të themë dhe unë. Po fundi e i rrugë kalimi për në detë po kërkon. Edhe ti lëmë të gjitha të taboret të kalojnë për Vlorë, tua zotrote? Po i sa buletini po e bën të amam si ati e në Londër ku qitin a gandit. Heuk, pa ja ti e foli për Shqipnine e për vetë, jo zotni? Për Shqipnine dhe egzemrat e gjithëve mërtrima. Po në këto pun duhet takë dhe arsye, murit me kokë nuk i bje. Fundja, përse të prishemi me ato shtete që na e duan të mirë? Na lipset për krajë atyre, apo jo? Mbase zotrote nuk e di, po malet janë mbushur me vullnetarë të ardhën nga të katër anë dhe vëndit edhe vetëm një shenjë presi. Ata e din se sa i shtrejnët është për të gjithë në ky vënd, ky flamur edhe kjo qeveri. Dëgjoni këtu mërtrima. Me ata mi që jemi përsot e motë, nuk duhet të prishemi. Dhe me gjak të nëzet, nuk si gjithë këto. Leni trimat me gjak të nëzër, mu fit dhe. Ahet, lëmë gojë, lëmë të rapujë. Mirë se u gjejë, mirë se erë dhe Luigi, mirë se u gjejë. Mirë se u gjejë, luft o trim, luft. Këta trima, zëti Luigi, duhet të dinë vetë. Ate që duhet të dinë, këta e dinë, mu fit bejë. Sa ndryshojnë këta dy burra? Si e gjera me gruri ndryshojnë. Kështu, zotri, ushtria Gjavit Pashës mund të dalë në detin e hapur vetëm në përgrykën e Semanit. Si ka mundësi, zoti kryetar. Semani nuk është liman ku mund kalojnë mirë asker armatimi rënd me kafshë narkese. Armët e rënda do të mbeten në tokën shqiptare. Armët e rënda e në pronë e ushtri sonë, zoti kryetar, e Gjavit Pasha nuk do të bjerë kur dakord me një urdhët të tiju. Ka ardhë koha që Gjavidi dhe kushdo që fshijet pas ti, të mësojnë me urdrat të tila, Nureddin Bey. E në mos pranofshin me fjallë na kena me i detyru. Asë një asjeri Gjavidit nuk ka me kalu në përblonë. Zamërimi Gjavidit duhet i ndruheni, zotërin. Nuk është hera parë që ndeshemi me të. Bëni kështu si ju thonë. Hajdin djali. Për cilë e të deleguarin e Gjavitit? Nuk e kuptoj, zoti Ismail. Shtëkeqje ka në këtë mes. Fundi alet kalonin në përblor. Ne përfitim do të kishim. Jo, zoti minister. Dhe mos bëni si kur nuk i kuptoni gjërat. Gjaviti ka mendimet të mbrapushta. Mos harojmë, zoti Mufit. Se pas Gjavitit është një dorë tjetër që ju e dini. Presatin e keni fjallën, zoti Luiq? Pikërisht. Presat pas shtoptanin e kam fjallën. Pas Shkodrës, unë nuk e besoj me atë general. Mos të rrojmë, zoti Luiq. Shkodra ishte një rastësi. A ishte rënja e kombit. Dhe le nuk kemi asë një arsyet, mos më shtetimi të kemri dhe reputacioni ti. Prapë po lajthit, zoti Libohova. Rënjët e vërtet të kombit janë këta. Mirë se erdhët, o trima.
Gjavit Pasha po na krohet me pushtimin e Vlorës. Dajum lodhëm këtu që ti dalim zot më mëdheut me armë në dorë. Gatë në të bëtë. Qeveria si komandant ka caktuar isa boletinin. Leta dëgjojim. Në gjoni, Trima. Pritën e parë do të zem në bregun e Vjosës. As një asqeri Gjavitit mos kaloj lumin. Pritën e dy do të zem në grykën e Logoras. Në bregun e Vjosës ka me komandu Dimitër Bregasi. E në Logora, Kelmen Sadria. Qeveria do të ndimoj me ato fonde e armatimit të pakta që ka. Me ushtime si gjithnjë do të mbaj populli. Tani, nuk më ngele gjithë tjetër veç se Allah bukaj më mëdheut dhe i qofshin falë ati për sot dhe për mot. Të naroj Shqipëria, pitim. Të naroj. Luigi. Shikoj këtë pire. Të shotë mërzitur. Qfar mos me paso, bacë. Sa po më lajmun se familje tana me gra e fëmijë kanë zbu prej Kosove. Disa kanë ardhe këtu në Vlonë. Për flamur. Jo, jo, populli nuk do të adhuroj kur këtë padrejtësi. Bacë. Ushtrit e Shkiaut kanë ba masakrat të mërshme. Shqip avdekshëm si vetë trojet e ti. Kjo nusë e ardhur nga larë kërkon të takohet me krahinarin e kse kazaje. Ja, unë jam krahinari kse kazaje. Po, si ishtë puna, maj vajzë? Janë në muhaxhir, o zoti krahinar. Po? Janë gra, pleq, fëmi, të lodhur edhe të leqendisëm nga rrugë gjatë. Jemi të tanë prej Kosove. Shkjau po donë me nafaru me gjithë qka. E randë, zotë general. Si shumë pare duhet janë këtu. A mos mi keni dhënë gjallë gabim? Jo, jo, janë të gjitha për juve. I përdorni për bukë edhe për të veshur trupin. Ashtu me veshje të bukura dhe me nishana si qeni veshur ju, apo jo? Ja, si të mjetë jo, po diçka mund të bleni me të. Shkoj më bine. Edhe një dhe kiko nanë. Këto pare generale sa të pash, binera të radhë ti. Tradhëti nga gjaku i Trimave që u dertë rëkenë në bërditë të Shkodrës. Ku, hajru shëvëla, generali përja paguan gjaku në modrës që derde për Shqipni. E qka t'i baj tash modra këti generali? E si nuk posheme këto saraje, e t'ju zanë të tanëve të brenda, orë zotrinë. Merë, generali. Nuk e shetë motra i gjaku në vlajt me paret e vezirit e të qenit Nikol. A turp djepi që t'ka për kundo gjakësor. Këtyre birë, këtyre mirë këtë njëri që t'la pasret shi t'i kullat për pare florinit e kasmi. Malkimi i vatanit dhe i të tanë nanave të Shqipnis rantë të bitë ty e sa pashtë të tani. Thank you.
të shimanqëm, por jo gjinak. Ismail Gjemale nuk mund t'i hajë gënjeshtrat e ti. Një shqetësim, zëti Lojnë? Është e çuditshme, zëti Mufit. Urdhra dhe dekrete nxjerrim, pa të pak gjenë zbatim. Herëherë t'jepet përshtypje se dikush i kundështon që këtu. Janë vështirësit e momentit, zëti Lojnë. E që mund të bëjë? Kur shumë tokat e Shqipëris janë të pushtuare nga ushtrejtë e huaj. Përse nuk marri vendim të shpallim luft këtyre pretrive? Besoj se edhe miq tam. Kjo do t'ishte vdekje, zoti ministër. Do t'na shpine në lipidimin e pavarësis. Më vjen keq, zoti Luigj. Se po derdhet gjithë ky gjak dhe po vetet dëm. Asnjë pik gjak nuk vetet dëm, kur derdhet për Mamëdheu, zotni. Ato pushk të mbushura, do t'i detyrojnë fuqit e mëdha t'i ven mirë gishtin kokës. Kësat pashën, Mufit Beji? E sotit? Po, po, generalin tëndë. Priti sa priti, zëdi Ismail. I u vonuat dhe i u largua për ca punë të ngutshme, vetjake dhe të përbashkëta. Vetjake dhe të përbashkëta, apo të përbashkëta dhe vetjake? Punë të ngutshme, zëdi kryetar. Tha se do të kujdesej për pronat e dëmtuara nga sërbet. Pronat e dëmtuara nga sërbet? Vërtet për të çuditur, Luigj. Dhe ju e besuat? E pra, janë pikrisht ushtrit e pashiqit, që ndimon ato të vendoste administratën në qifliqet e ti. Pastaj tha se do të shpëndante disa kundërshtarë të qeverison në Durrës. Dhe për këtë e hëngri Meraku pashajnë Toptanës? Jo, zotri, jo, të gjitha janë gënjeshtra. A i prap do të kthehet, zotri, a i dhe... nuk do të kthehet kur, më zotri. Dhe ju e dini fort mirë këte. Djallë i mbetet djallë. Këtë bërja i në Shkodër, kur ja dorëzoj qytetin Nikolës në Mali të zi për shpërblime në të hola. Këtë bërime të famëshmi në Kongres të Krujës, pasë cilës ju dhe konsulit e huaj, ndërhyt që të pranoja pendesën e ti për t'i dhe një post në kjeveri. Këtë bëri dhe 3 ditë pas e mërimit, kur kërkoj që për t'i sarë syje shëndetsore të largohej, e bashkë me Surjan brodhën tregjeve të Evropës. Këtë bëri dhe tani. E përse mi thoni mua të gjitha këta? Sepse ti dhe Surja ishit miqtë e ti. Ne donim të shpëtonim emrin e Shqipërisë dhe jo të Esatit, të cilin e njollosi për jetë. Hapi syt mirë dhe shikosi është katandisur Shqipëria. Një trup pa gjymtyr, me gjithë se pushka nuk e lëshon nga dora, ndërsa pasha i Toptanës kërkon pjesë nga dheu i gjymtuar. Edhe unë për këtë Shqipëri jam munduar. Po ti jesh biri vërtet i këtij vendi, ke nderin tënd si gjithë të tjerët. Çdo të thuash me këtë? Dua të them që Esati dhe miqtë e tij duan të gjithë vendin ta kenë çiflik. Dhe në mos i arrifshin kësaj janë gati t'ja shesin kujtëdo si çiflik. Edhe për këtë spërtojnë të lozin kumar në përsallat e Evropës me tokat e Shqipërisë. Zëtërin, po mu ofendoni te përënd. Urdhëroni letrën e ti dhe më shkarkoni nga përgjësia. Lexoj, Luigj, gënjeshtrën e fundit pashaj Toptanës. Ishte shkruar të fqishtë.
E turp e mbulof të balta e vatanit. As Shqip nuk di të shkruaj dhe kërkon të bëhet mbreti Shqipëris. Nuk ma merë mandja që ti dhe Surjajt mos i dini tjellimet e ti. Kote mundon shpirti me dyshime na i nesh, zëtë Ismail. Jeta ka treguar se tradhtia herët avon mbaron me vrasje ose me vetë vrasje. Dhe historia e thot gjithnjë sakt fjalën e saj zotri. Sati do të veproj tani. Mbrapshtitaj do të mundoj t'i mulloj me emrin e qeverisë. Dhe kjo do t'u jap dorë atyre. Mendoj që populli duhet sqaruar me një thirrje që të mos i zërdes veprimeve të tij. Ta shpallim edhe në gazetën për lindje. Biles disa kopje t'i nisim në Elbasan, në Durrës dhe në Tiranë. Ashtu bir. Që ndisë si ti. Të reptë dhe të drejtë bëje thirrjen, që të bjerë si shpatë mbi këdo që kërkon të marrë në përkëm fatet e një populli të vogël, por trim. Zoti Luigi, me cilësinë e krajinarit po ju them se ju dhe i Saboletini po i shkaktoni shumë trazira popullatës Vlorës. Dhe ne nuk e lejojmë këtë gjendje. Kush janë këta ne, zoti Syria? Ne pari e vendit, që ruajmë rregullat dhe qetësinë e qytetit. Ne nuk mund lejojmë që disa brigantë dhe harbut të udhëheqin nga i Saboletini, të rëmbejnë mushkat dhe kuajt në stallat dhe hanet e qytetit dhe t'ja mbadhin nga ato teket. Ata brigand dhe harbut u nisën në front, zotni, kundër ushtrive të Xhavit Pashës. Ju kërkuan kafsh, por ju me cilësinë e krahinarit nuk morët mundimi t'i jepnit. Ato më duheshin për pun tjetër. Zotni Syria, duhet ju bëj një pyetje thjesht si shqiptar. Gjak rrjedh me damart e tu? Gjak mëmdhetari. Kje e do Shqipërin. Si Shqipëri, apo si Qiflik? Zoti Luiq, ju lutem, mos fyeni. A nuk ishit ju që me qehavarët tuaj, i nëzorët jashtë nga avuret, vocërakët që mësonin gjuhën Shqipe? Po si, ata zbashku me atë laskal janë i minër kishin hyrë atje për... Për të mësuar gjuhën e nanës së tyne, zotni. Bërsa ju nuk i përfillët fare. Se ju nuk e doni mësimin e gjuhës Shqipe. Ajo ju tremb, ju kall datën. Gjuha Shqipe ju hap syt njerëzve, të shohin të drejtën dhe të vërtetën. Mësoj një sërinje të ditën, si Halim Xhelu e Jani Minga me shok, janë zotue në qëllimin e tyne mëmdhetar. Shkopinj dhe gur do të hidhe në ndërtesën e dijes dhe të ditunis shqiptare. Por ata do të hapërhapin dritën e ditunis, qoftë dhe me çmimin e jetës së tyne. Unë nuk jam kundër dijes edhe mësimit. Atëherë spatoni vendimin e qeverisë për shkollat shqipe. Ndryshe? Ndryshe? Çfarë? Ndryshe do t'ju shkarkojmë nga të gjitha funksionet. Lumë të dora, Luigi. Hajde një trima. Ullu. Bitemi. Qeveria ju beson një bardë rëndë. Që sonte do të niseni për Elbasan.
Kjo letër duhet i bjerë në dorë Akifit. Letë veprojnë edhe atje si këtu në Vlorë. Pastaj do vazhdo një rrugën për Durrës se për Tiranë. Atje bara do të rëndohet bitemi, po ju jeni trima dhe nuk i tremeni vdekjes. Do të lexoni në popull. Disa nga kopjet që do të shumë vishohen, do të adorzoni njërzve të besuar. Mere lujtë. Tani, të gjithë e dinë, nga është e mira dhe e keqja e Shqipnisë. Evropa thotë se po e siguron Shqipnin nga rreziku i jashtëm. Atëherë përse kërkon ta minoj nga brenda, të prish qeverin që u zgjodh në Vlonë me të dërguar nga të katër anët e MMD-ut? Jo. Asnjë shqiptar i ndershëm nuk do të pranoj që të bëhet mashe të huajve. Ti popull e di mirë rrugën tënde. Bashkohu o popull dhe shtrëngoju rreth flamurit që u ngrit në Vlonë dhe bëj vetëm një betim. Pesa e shqiptarit është shqiptaria. Rofshë, e pa quratën e MMD-u të birë. Ja kështu. Ja kështu të ma lexoni dhe në popull. Si që duket ata të vënojnë, Surja Bej. Mos u shqetësoni, zotri. Po shkoj të shome njëherë. Këtu për çdo gjë keni fitnetin. Zënjësh, po të vinë miqtë tanë, mos i pengoni. Që për shtypje të njallë këj kuadrë, Leone? Një anje që pëmbytët. A nuk ju kujton kjo pami anjen me armë që pati mirësin të blinde Ismail Qemali në Trieste, e cila o mbyt 2000 larkepit pulbardat? Dikush e kishtë e minuar më parë, dëndin. E ju... Kusht ju e thakte? Kur zonë po ju pyës, cila dorë duhet a këtë bërë këta? Ju duhet a dini më mirë, eri. E sati paranisës e ti u takua edhe me ju. E sati takua edhe me të gjithë, Leone. Vështirë të beti këndrushë. Shikoj e këtë fotografi. E sati me mikun e ti të vjetër, kambonin e Francës. E edhe Syria Beu. Miku juaj me kokë. Nuk e moj. Një kolegu im nga Parisi më shkrua se General Sati gjatë udhëtimit të ti shëndetësor në për Evropë është takuar me San Giuliano në tuaj. Me Polanzin. Si dhe me shumë përfajsus të Britanisë, Rusisë dhe Gjermanisë. Nuk mbeten pas të takimit e ti edhe me përfajsusit e pashqyqit në këtë vënde. A i mund të takohet edhe me djallin vetë. Mjafton të ketë sa do pak për fitime. E rëndësishme është që ai me veprimet e tij po i kundërvihet plakut Kokfort. Kështu që konferencës do të jepet mundësia të mbështesë propozimin ton lidhur me njohjen e kufive të Shqipërisë ashtu siç e dëshirojmë ne. Pjesët do të kemi të barabartë. Ne italianëve na mjafton Vlora me Sazanin deri në Shkumbin. Ma jo, koleg. Mos hyni pjesën tonë. Deri në Seman. Deri në Shkumbin. Deri në Seman. Deri në Shkumbin. Asnjë pëllëm poshtë. Që për një kështë më thotri. Asgjë nuk mund të vendoset jashtë interesave serbe. Në fund të fundin ne nuk lejojmë që interesat e Bertoldi të prekin interesat tona. Zotri. E harruat misionin tuaj diplomatik? Londra është tepër shqetësuar për zënka tuaja të kota për disa fshatra, lumenj dhe krahinat e këtij vendi të zhveshur. Kjo mund të na çojë në një krizë të vërtetë, zotëri.
Dhe mos haroni se tërë kjo vëndë është një trofe lufte për cilin nuk ja vlen të grindemi. Krijimi i Shqipërisë me të diçka artificiale dhe e përkohëshme. Këtë duhet ta mbani më të mirë. Të ju keni përdorur prerë, ndërsa nga ana tjetër. E ju haroni interesat e fuqive të mëdha, zotri, e kujlibin e forcave. Një nga këto fuqi jemi dhe ne, Mr. Gell. Ju gjithmonë keni parë interesat tuaja. Megjithse, para tyre iqeni si miq. Nëse kemi njohur kur qeverinë e Vlorës, as si pushtet lokal, dhe aq më pak kombëtar. Qeveria e Vlorës herët avon duhet likuituar, zotri. Zotri, në konferencën e saj të fundit, Anglia nuk mund ta luante më mirë se kaq rolin e arbitrit të pamshëm. Së shpejti do të vi një komision ndërkombëtar për çështjen e kufive. Dhe më tepër besim tek Londra, zotri. Më tepër besim tek Londra. Tani këtu do të vjen dy përfaqësues të shtetit shqiptar. Njëri nga ata do të marrë pjesë në komisionin ndërkombëtar të kontrollit, kurse tjetri e sa pa shtoptani, do lozë një rol të rëndësishëm në realizimin e planeve tona për të ardhme. Po vinë zoti i sapë dhe zoti mi fitë. Urdoni? Miserë. Si që një ndjeni, së shpejti do të vinë dhe antarë të tjetë komisionit. Ju, zoti Libova, do mirë i pjesë i përfaqësues i Shqipërisë pranë komisionit ndërkombëtar. Kurse ju, zoti general, pregatituni për detyrat të reja dhe me përgjegjësi që u presim. Zoti Ismail Kemali. Zotërin, sa po në njoftuan se në Vlorë arriti një deleguar i Anglisë. Sigurisht që jeni ju. Si urdhë. James Gell, përfaqësuesi anglis për pritjen e komisionit. Prisnim që të vinit në zyra tona të qeverisë, zotërim. Njuni me përfaqësuesin e qeverisë tonë në komisionin ndërkombëtar, zotin Luigi Gurakuqi. Më falni, zotëri, po fuqit e mëdha kanë vendosur që Shqipërinë ta përfaqësoj zoti Libohova. Dy ministra të qeverisë këtu, po ju, General Pasha, këtu i keni pronat e dëmtuara nga serbët? Ju uroj për detyrën e re, zoti Mufit. Ta shetutje do të keni mundësi të shpërbleni me më shumë se dy roga. Po ju, zoti Toptani, cilin qytet do të përfaqësoni? General, nuk qëllon do të balë për balë ti. Zotni, ju a thash një herë atje në Londër, e ta është pova për sërisë. Na dumë që Shqipni atje të Shqipni. Këtë gjënë qofë se nuk në jetë një ju do të vendosin vetë me gjakun tonë e me armët tona. E gjëmimi këtyre armëve, herë të avonë ka me i tronit felë shtetit uaj e të mëdhenjë. Shqipëria formohet një principat autonome në në garancinë e gjashtë fuqive të mëdha. Kontrolli administratës civile dhe i financave do t'i besohet një komisioni ndërkombëtar i cili do caktoj dhe kufit. Një mëndzyre pa dëgjuar. Edhe fjallën shtet e kanë hequr. Shqipnia do të thotë fjallën e saj. Evropa e shurdër duhet zgjuar. Dhe këtë do të bëjnë armë tona, Luigi. Ashtu, shotrima. E na besën një herja kemi dhënë në vatanit. Për pa u farut tanë, kam të hujë spranon në bitrojt veta Shqipnia. A na i sot më tepër se kur në duhet bashkini. Dhe vetëm bashkini. S'na lipset më të premi me shpresa tremet lëkunshme. Ta shem brapa. Organizimi ju një vetëm politik nuk është vetë se u dhe armë. Ashtu është, Luigi. Në luft hyet për me fitu.
E kjo donë guzime trimni. Në rovshe pa quratën e mëmëdheu të trimni. Zoti kryetar, konsulit e Italisë dhe të Austrisë Hungarisë presin takojnë me ju. Ndërime tona shkëtjesi, jemi të lumtur zotrinj, dhe si miq tuaj të afër dhe besnik, ju urojmë nga zëmra përfitore në arit. E shohim dhe ndjejim. Më në fundë shtetet tona i detyruan fuqitë e mëdha t'ju dhurojnë... Ngatruat, zotrinj, ne askujt si kemi kërkuar lëmosh, as dhurat, veç të drejtave tona që në atakojnë, dhe ato na i dhanë te për të kushtëzuara dhe të cunguara. Një fjallë... I nuk jeni knaqër, shkëtjesi. Jo, aqë sa ju, zotrinj. Si duhet ta kuptojmë këtë? Jo, kështu. Zot përveç vetës kërkënd nuk njohim bi këto troje. Ne bëm të pamundurën dhe për këtë ju duhet na jeni mirënjohës. Po mirënjohjen mos duhet ta këmbej me sklavërinj? Po që se jeni djegur nga dëshira bindëse për të ndihmuar një popull nga më të vjetrit në Ballkan, këtë duhet ta bënit atje, në Londër, pa gjumtuar tokat e ti. Konferenca e Londrës është një forum tepër i lartë, shkëtjesi. Dhe që veriton atje bëndë pa mundur. Në qështjen shqiptare ato nuk në ndimuan ne, por vekten e tyre si pas miqësis dhe armiqësis që keni ju me njeri tjetrin. Si dhe qoftë me vendimet e fundit të drejta tuaja u siguruan shkëtje. Jo, zotërinjë. Toka të tëra të Shqipnis mbetën jeshtë kufive. Me gjitha të, ju duhet të pranoni faktin se lindja shteti tuaj është një nga raset e rralla në histori. Me anën e një rezolute, ju fituat atë që popujt e tjerë e kanë fituar pas shumë luftrash të vështira dhe të përgjakshme. Po, po. Me shpifje tuaja provoku se ju po u shëmbëlleni disa gazetarve dhe historianve falsifikatoret pas skrupull që historinë e lexojnë së propri. Në këto troje në shekuj kanë jetuar e banuar vetëm shqiptar. Stërgjyshri tani lirët janë po aq të vjetër sa dhe romakë tuaj. Në këtë vend, ku miku t'i thonë mikë, dhe armikut armik. Shqipëria në shekuj ka qënë edhe mburojë shteteve fqinjë. Andaj, i bënje sapet mirë, zotrinjë, se për ndryshe do të mbeteni në rrugë pa krye, dhe për këtë fajet do rëndojnë bi ju. Ne erdhëm si miqë, nërsa ju për herë në këtë fyërë. Të mbrosh të drejtate popullit, edhe të kombi tëndë nuk është fyërje, zotrinjë, po të tyre se cilin nga ne. Baruam. Tani një hamir. Një shtet që për shumë vjetë të hiqet si miki mirë, pa pritur të deli pa besë, kurse motrat e dashura si në magjit të kthehen në shtrika. Kështu vepruan dhe ta shtuquaj turit miqë të tanë me ne. Vëlezër, dhe bi. Pas mëngoreve tuaja të grisura, janë plagët e luftrave. Bisupe tuaja janë tytat e armëve. Ju kur nuk kërkuat grada dhe ofiqe, por me besim me fjalë pak, bajtët bisupe hallet e Shqipëris, nëse bashku e ngritë flamurin, edhe së bashku dhe të aprojmë atë. Dhe të gjumojnë malet, nga armët tona, këj vënd, për herë ka lindur dhe do të lindë prima, që me armë në dorë do të ndrisin faqen, më mështonë Shqipëri. Trojë flamurin! Trojë Shqipëria!